Jemi së bashku në këtë pjesë të tretë të programit, me mua në studio është Etleva Tare, specialiste e zyrës rajonale të Komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi për të folur pikërisht ndryshimit të ligjit të diskriminimit, por edhe shumë raste që janë ndikur sidomos gjatë kësaj kohe të pandemisë. Përshëndetje Etleva, faleminderit që jemi ne në këtë mëngjes. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën dhe ju. E kam përmendur pak në prezantimin tuaj në këto momente. Ka ndryshuar pra, duke u pasuruar dhe me disa klauzula të tjera, ligji për mbrojtjen nga diskriminimi së fundmi duhet theksuar në fakt që janë prekur dhe disa sektorë shumë vulnerabël dhe të rëndësishëm të jetës sociale dhe jo vetëm. Mund të flasim pak më tepër rreth këtyre ndryshimeve? Para pak kohësh është bërë miratimi i ndryshimit të ligjit për mbrojtjen nga diskriminimi, mbasi kanë kaluar një periudhë kohore 10 vjeçare. Dhe për herë të parë në këtë ligj do të trajtohen edhe personat që janë me HIV/AIDS dhe personat e tjera që janë me gjini të ndryshme. Kjo ishte një arritje mjaft e madhe, sepse përveç se disa formave që kanë qenë më përpara pra në ligjit për mbrojtjen nga diskriminimi, janë futur edhe tetë forma të tjera të reja, të cilat janë gjithmonë në mbrojtje të drejtave dhe lirive të njerëzit. Dhe ku konsistojnë këto forma, pra Etleva? Atë si thash pak më parë, janë tek persona që janë me HIV/AIDS ose për persona që janë me transgjinor, është për një prioritet që na jep ne dhe një më tepër është edhe pse në komisioneri jep të rekomandime të ndryshme në momentin që dilte në vendim, kishim edhe të drejtën e gjobës, por kjo na bën që ne si komisioner të kemi tani më tepër prioritet duke qenë në pjesë e ekzekutivit dhe të marrim pjesë edhe në përmbarim. Gjithashtu është dhe tek gjuha e urrejtjes, e cila ka qenë një ndër problematikat më të mëdha dhe më kryesore që kanë qenë gjatë gjithë kësaj periudhe. Kjo ka qenë një ndër periudhat më të mëdha dhe më të vështira, sepse gjuha e urrejtjes përdoreshe për të gjithë personat, si për grupet vulnerabël dhe për personat të tjerë, përdoreshe edhe në shkrimet online ose edhe në media televizive, gjë që kjo ne na bën një ndërhyrje mjaft të madhe që ne mund të bëjmë si komisioner, duke dhënë dhe ne rekomandime, duke dhënë dhe rastet vendimet që të dalin diskriminim, dhe për këto raste do të ketë gjithmonë në gjobat ku valojnë nga 300.000 të vjetra dhe deri në një shumë mjaft të madhe. Periudha e pandemisë ka bërë që ligjit, do më dhe ndryshimi ligjit dhe në këtë periudhë të jetë në favor të gjithë njerëzve për shkak të situatës që është krijuar. Dhe pikërisht, Etleva, gjatë kësaj kohe të pandemisë, jo vetëm, cilat janë disa nga ato ekzekutiva, do më thënë, vendimet ekzekutive që ju mund të merrni si zyra rajonale për mbrojtjen ndaj diskriminimit, që tashmë sigurisht ligji u ka dhënë dhe ju mund t'i zbatoni edhe në raste ekstreme? Unë mund të them që në periudhën e pandemisë, rastet që kanë erdhur tek ne kanë qenë të ndryshme. Kanë prekur punonjësit e fasonerive, kanë prekur punonjës të cilët janë hequr në kohë pandemie pa të drejtë nga puna. Kemi patur raste si jo vetëm në bashkinë e Korçës, por kemi patur dhe jashtë saj, siç kanë qenë në bashkinë e Bilishtit, kur kemi patur një rast dhe komisioneri ka dalë me vendim diskriminimi, është hequr nga puna një person në kohë pandemie dhe për shkak se vinte nga një komunitet vulnerabël. Shpresojmë që me rekomandimet dhe me vendimet që ne kemi dalë të merret parasysh nga bashkia dhe nga zavaja e Bilishtit, që personi përsëri të rifutet në punë. Por në Korçë ne kemi patur një rastin e fasonerisë Enca Ko, ku personat, edhe pse ka qenë me vendimin e Këshillit të Ministrave, ka qenë në periudhën tamam në muajin prill, duhet të përfitonin nga paga e papunësisë, ishte e pamundur edhe pse i kishin bërë të gjitha veprimet, nuk mundeshin dot që të përfitonin. Me informacionin që ato kishin, u drejtuan pra në zyrës komisionerit, ne së bashku me zyrën e punës dhe inspektoriatin e punës, ku janë dy partnerët kryesor, ku ne punojmë në zgjidhjen e problematikave, kemi bërë që të 60 punëtorë të merrnin pagesën e papunësisë, dhe më vonë, përsëri këto punonjëse,
filluan që të duhet të merren, kishin aplikuar për pagën e luftës, nuk mundet që ndodhet për ta marrë për shkak të atyre burokracive të ndryshme që ndodhin nëpër institucionet, siç është e gjithmonë e rëndomt, ndërhyrja jon bëri që edhe ato të marrin. Pra ky ishte edhe një rast dhe për ne zgjidhje, por ishte në favorin e vetë punonjësve sepse mund të flasim që ishin 60 punonjësve dhe thuaj që janë 60 familje në këtë periudhë kohore të kishin mbetur në një situatë kaq të vështirë. Bëri që situata të zgjidheshe dhe të ishte në favorin e tyre. Rast tjetër që ne kemi patur të suksesshëm, mund të përmendim dhe vendosjen e mësuesit ndihmës tek një shkollë profesionale në qytetin e Korçës, ku ne ju kemi dhënë një rekomandim Ministrisë së Financave dhe asaj të Mirëqenies për vendosjen e mësuesve ndihmëse në shkollat profesionale ose në gjimnazet për ata nxënës që janë me aftësi ndryshe. Gjë që kjo bën që edhe ata të kenë mundësinë e gjithë përfshirjes. Ndërkohë që si ka ndikuar pandemia, jo vetëm në shtimin e rasteve që ju keni përmendur, por gjithashtu edhe në evidentimin, pse edhe në bashkëpunimin mes institucioneve për t'i evidentuar dhe për t'i dhënë një zgjidhje? Ka qenë shumë e vështirë, domethënë për shkak të punës që ne më tepër kemi patur në teren, dalje në teren në këto momente në kohë pandemie ka qenë tepër e vështirë duke parë dhe situatën që ka qenë gjithmonë duke u agravuar. Rastet kanë qenë të ndryshme, me institucionet ne kemi qenë gjithmonë në një partneritet. Mund të them që ka dalë nevojshme dhe domosdoshme nga takimet e ndryshme që ne kemi bërë në komunitet, disinfektimi disa ambienteve që kanë qenë publike të përbashkëta, ku ka patur më tepër antarët të komunitetit rom dhe atë egjiptian, siç kanë qenë në konviktet, dhe këto duheshin me patjetër të bëheshë disinfektimi tyre. Për këtë arsye ne kemi bërë një ndërhyrje dhe kemi folur me institucionet përkase, siç ka qenë Drejtoria e Kujdesit Social ose Drejtoria Mbështetëse, të cilat me Bashkinë e Korçës, unë jam dhe antare e këshillit dhe këtë problematikë e kam ngritur edhe në pjesën e këshillit bashkiak dhe menjëherë është bërë disinfektimi tyre. Nuk mund të flasim vetëm për to, por mund të flasim edhe për një problematikë, domethënë raste të tjera që na kanë ndodhur në kohë pandemie. Rasti i fundit ka qenë rasti i fëmijëve që kanë qenë në Vitkuq. Prandaj dua ta theksoj që ne nuk jemi vetëm për kategorinë e romëve dhe egjiptianëve, por ne mbështetim të gjitha shtresat që janë në nevojë, ose edhe për persona të tjerë të veçantë, siç janë grupet e LGBT, së të cilat kanë qenë edhe këta një ndër mbështetësit që ne kemi patur kryesor, për shkak sepse ata nga vetë shoqëria janë më tepër të diskriminuar, nuk mund të dalin dot hapur dhe nuk mund të bëjnë dot absolutisht asnjë veprim, edhe pse mund të jenë shumë të aftë. Kjo ka bërë që edhe këto grupe të favorizohen dhe të sillin dhe të përcillin problematikat pranë zyrës tonë. Problematika e fundit që ne kemi patur ka qenë rasti i fëmijëve të Vitkuqit. Një rast suksesi në fakt. Kjo ishte po, kjo është një rast suksesi dhe unë më jepet rasti për të falendëruar Fondacionin Soros, i cili ka qenë një nga mbështetësit kryesorë në gjithë përpjekjet për zgjidhjen e këtij problemi. Atje ishin 4 fëmijë, të cilët bënin çdo ditë 7 kilometra rrugë më këmb nga shtylla për të vajtur në Vitkuq. E kemi marrë vesh nëpërmes medias, jemi informuar. Në moment kemi folur me aktorët kryesor kur ka qenë njësia administrative e Vitkuqit, kanë qenë personat e tjerë shkollat, bashkia, e cila kishte bërë punën e saj si mund të thuhet në një prizëm që ju kishte dhënë transportin publik, ju kishte paguar transportin publik, por shuma që këta familje merrnin për të çuar fëmijët në shkollë ishte shumë e vogël në krahasim me transportin që duheshe të shpenzimin që duheshe të bëheshe për të shkuar tek shkolla e tyre. Për këtë arsye, me mbështetjen e Fondacionit Soros, ne bëm të mundur bëm një marrëveshje me një nga transportuesit, jo ne, domethënë si komisioner, sepse ne ishim aktori kryesor në lidhjen dhe në zhvillimin e tyre, por e kanë bërë vetë transportuesi së bashku me kryeplakun e fshatit, të njësisë administrativa, paguhet për 3 muaj, deri në muajin janar, i kemi dhe një zgjidhje transportit, nuk e dim se çfarë do bëj bashkia më tepër. Gjithashtu Sorosi për të patur një akses sa më të mirë të fëmijëve në zhvillimin e mësimeve online,
Çfarë mund të ketë, bëri një dhurim prej dy laptopësh dhe shpejtësinë, rritjen e shpejtësisë së internetit në këtë zonë. Kjo ishte edhe për ne njëra sukses, sepse se tregoi dhe njërë punën që bëhet nga komisioneri, jo vetëm për raste që mund ta quajmë të diskriminim, por dhe ndërhyrjen e lidhjeve të një marrëveshje që ata mund të bëjnë me institucionet e tjera. Pra në qoftë se ti ke partneritet, delaj mesazhin, në qoftë se ti ke frymën e bashkëpunimit dhe të partneritetit me të gjithë organizatat ose të shoqërisë civile ose me vetë institucionet, gjithçka del e zgjidhur dhe jep një sukses. Është me vërtetë të leva dhe në fakt besojnë edhe shqiptarët si kom duhet ta kemi pak më tepër këtë kulturë, duhet të mëshojmë pak më tepër kësaj sepse vetëm duke u bërë një zinxhir, duke bashkëpunuar me njëri tjetrin do të mund të gjejmë zgjidhje për shumë probleme që na shqetësojnë jetën tonë të përditshme si një shoqëri në komunitetin ku ne jetojmë, por sidomos edhe për të ndihmuar dhe për të ndryshuar jetën e këtyre shtresave apo njerëzve apo familjeve në nevojë ashtu sikurse ju na keni treguar në këtë rast, për të mbërritur në një pjesë të fundit por shumë të rëndësishme, duke qenë dhe specialist e zyrës të Komisionerit për mbrojtjen ndaj diskriminimit. Përse besoni se këto ndryshime në ligjin kundër diskriminimit ishin kaq të rëndësishme dhe të nevojshme pas kaq kohësh më së fundmi dhe si besoni që do të ndikojë edhe në të ardhmen në këto fenomene? Ndryshimi erdhi si rezultat i takimeve të ndryshme që komisioneri gjatë këtë periudhe kohore prej 10 vjetësh kishte zhvilluar me shoqërinë civile, me grupet e interesit dhe shpare nevojshme nuk ka dalë vetëm nga komisioneri, por shpare nevojshme që këto ndryshime në ligj kanë ardhur nga shoqëria civile, kanë ardhur nga grupet e interesit, kanë ardhur nga institucionet e ndryshme, ka ardhur nga vetë puna që ne kemi bërë sepse ka patur gjithmonë ngërçe në sjelljen e një rasti diskriminimi dhe në qoftë se mund të shikojë mund të shikojë më parë formularin e ankesës ose mund të shikojë rrugën që ne duhet gjithmonë ose të bazoheshim në ligj, ne gjithmonë hasnim vështirësi sepse në këtë rast ne na vin me ndryshimin e ligjit, ne mund t'i marrim rastet edhe nga grupe të ndryshme dhe nga një organizatë që është legjitime me të drejta të plota, mund t'i marrim edhe nga persona të tjerë të cilët nuk mund të preket, domethënë mund të quhet një rast eksofit që mund të preket jo vetëm një, por mund të preket në të rastë një grup i caktuar personazh që ne na bën të japim një rekomandim për herë të parë të ndërrym dhe në gjykatën kushtetuese për të bëdhën ato rekomandimet ose për të dhënë dhe mendimet tona si komisioner. Gjë që kjo ishte thashtu si që thash, jo se doli vetëm nga ne si zyre komisionerit, por doli nga grupet e interesit dhe nga takimet e ndryshme që ne kishim bërë dhe me antarë të shoqërisë civile. Në fakt është duke u bërë ndoshta një punë pak më thjeshtë nëpërmjet ligjit, pak më konkrete, sikur se ti e ke thënë Leva që ju lehtëson punën edhe ju duke ju bërë pse ju të ndjeni pak më tepër edhe në teren me familjet që jeni duke ndihmuar. Do të doja të prekja edhe një pjesë shumë të rëndësishme, diskriminimi jo online. Edhe besoj që është një pjesë që sidomos edhe të rinjt e kanë ndier për shkak të bullizmit, për shkak të gjithave problematikave që tashmë dhe jeta virtuale sjell. Si ju vjen në ndihmë zyra e kundër diskriminimit, pikërisht këtyre rasteve? Atë që tham pak më parë ishte gjuha e urrejtjes dhe ne nuk i kemi patur të përcaktuar në ligjin e parë diskriminimin që bëhet. Është një rrisi shumë pozitive. Kjo është një rrisi shumë pozitive që mund t'i jepet tek vetë personat dhe tek ne si komisioner kjo ka ndikuar mjaft mirë. Ashtu si shtarë dhe më parë bullizmi është një nga fenomene që sot shoqëria po e vuan kudo, kemi raste të ndryshme që vinë për bullizmi, sidomos në për shkollat, por dhe ajo online, kur kemi në rrjetet sociale dhe në këto, është shumë e theksuar. Mendojmë që me ndryshimin e ligjit, ne të kemi një ndërhyrje mjaft të mirë dhe ju ta zhdukim, sepse nuk mund të zhduket, por themi që kjo gjë të zbutet dhe njerëzit vetëm ndërgjegjësojnë që të mos kemi më diskriminime, në, si në rastin e bullizmit, si në rastin e atyre familjeve ose të njerëzve atë që tham pak më parë që vinë nga shtresa të ndryshme. Dhe duke qenë se kemi mbritur dhe në minutat e fundit të bisedës tonë, Leva, cili do të ishte një mesazh që në këtë kontekst, duke lobuar kundër diskriminimit, do të doje t'ju përcjellë të gjithë atyre që janë duke na ndjekur për këto fenomene? Unë dua të them gjithmonë kudo në shoqëri ne jemi të barabartë. Gjithë përfshirje dhe barazi, jo diskriminim.
Kemi përfunduar kështu këtë bisedë në studio, besoj shumë produktive dhe me mesazhe shumë të forta, sensibilizuese për gjithë ju që keni qenë duke na ndjekur. Përfundojmë kështu këtë pjesë të tretë të programit, shkëputemi vetëm për pak, rikthehemi pas pak në pjesën e fundit të programit. Suaj mirëmëngjes.